Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun efe andrejm, atë e madhrejm, për ti ndim dhe fale kërkejm. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një dërgjim. Në këtë fund të Ramazanit, ndërruar i vla, ndërruar a motë, du të përgjëte një gjë. Ti, për Azrailin, i e vetën një emër në listën e atyre që duhet të merë shpirtin. Melekul Moti, këtë punë e ka, këtë detyre ka, që njerëzve të cilët Allahu ka dhënë shpirt, shkon dua me shpirtin dhe të përfundon jetën e tyre. Ti në dynjë mund të jesh ikon, mund të jesh emër i madh, sportist i njohur, aktor i njohur, bukurosh, që ndoshta me bukurinë tënde i josh njerëzit apo vajzë nëse je. Mund të jesh milioner, miliarder. Mund të jesh i spikatur në politik, por për Melekul Motin je vetëm një emër që e ka në listën atyre që duhet të marrë shpirtin. Kaç është puna jote? Mos u habit, mos u bën kryeneç, mos u bën mendje madh. Njeriu në këtë dynjë është kriju për një qëllim, ai është adhurimi i Allahut. Pastaj është kontributi i tij për ndërtuar këtë tokë dhe vendi ku jeton njeriu, për ta përhapur të mirën dhe për ta penguar të keqen. Kjo është qëllimi i krijimit tan. Vepro konform këtij qëllimit dhe mos shiko lavdin, famën, publicitetin. Mos shiko joshen pas lakmive të kësaj bote. Kënaqu me të mirat që ti ka dhënë Allahu, s'prish punë. Respektoj kufijtë që i ka caktuar Allahu. Ti je besimtar i devotshëm, i dobishëm, i zellshëm. Njeri që me ty kanë dobi të gjithë rrethi ku jeton ti dhe mos haro se një ditë do të dalësh nga kjo dunjë. Do të takosh me vdekjen dhe pastaj do të takosh me veprat e tuaja. Nëse ke bërë mirë do të gëzohesh, nëse ke bërë keq do të duash. Ti që ke bërë mirë dhe ke vuajtur në dunjë, gëzimi dhe harreja me shpërblimin e të mirave ti haron këtë vuajtje, dhe ti që s'ke vuajtur as pak në dunjë dhe je zhytur në gjunahe, hidhrimi dhe vuajtjet e ahiretit do të harrojnë të gjitha këto gëzime dhe harre. Andaj mate dhe llogaritë. Pra shkak, mos u mashtro me faktin si e i njohur, i famshëm, ke pasuri, ke pushtet, ke bukuri, se kjo nuk të bën dobi te Allahu Dhul Gjelal, se ati të bën dobi zemrat e shëndosh dhe veprat e mira, siç na thot Allahu në Kur'an, jo me la jen fa umalun wala benun, illa men ata Allahu bi qalbin selim, adit nuk bën dobi as pasuria e as familia, të bën dobi vetëm zemra e shëndosh, që normalisht shkakton vepra të mirë. Elusim Allahun Dhul Gjelal që të na bën të mundshme ta kemi parasysh vazhdimisht këtë fakt dhe konform këtij fakti veprojmë dhe të jetojmë për të qenë të lumtur në dynjë dhe të lumtur në ahiret. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.